Përshëndetje. Ditët e dashur miq, nisim jetë shqiptare, jemi drejt për së drejti në RTSH1HD si çdo ditë me tema dhe ngjarje ekskluzive për të ndarë me ju. Jemi deri në orën 15 së bashku për të folur mbi tematikat që kemi zgjedhur sot për të diskutuar. Rikthehemi edhe një herë në vëmendje ngjarjen e ndodhur në Fier pak ditë më parë, një 39 vjeçar ka vrarë partnerin e gruas së tij, raportuar në media si zhgruaja, por ne kemi diskutuar dhe kemi folur me avokatin e 39 vjeçarit që na tha se ende nuk ishin ndarë me njëri tjetrin. Por sot do të cilëm një tjetër rrëfim ekskluziv për të hedhur më shumë dritë mbi këtë rast. Nga ana tjetër do diskutojmë se sa e rëndësishme është të komunikosh brenda në familje, të izolohesh nga bota jashtë, nga kompjuterët, nga rrjetet sociale, nga telefonat dhe të japësh rëndësi komunikimit ndërpersonal me veten, me njerëzit e afërt, me njerëzit e familjes. Do të kemi edhe një histori, një reportazh shumë interesant me një personazh që nuk dua të zbuloj shumë detaje për t'ju ftuar të qëndroni me ne deri në fund të programit. Pak ditë më parë, një krim i rënd tronditi vendin. Bashorti në proces divorci goditi për vdekje bashkëjetuesin e gruas së tij, një ngjarje që përveç shokut që krijoi në gjithë opinionin publik, ditë pas dite po nxjerr në dritë detaje të cilat vërtetojnë se bëhet fjalë për një ngjarje që është një vrasje e paralajmëruar. Ne do të kemi mundësi të bisedojmë me të ftuarit tanë, të sjellim edhe rrëfime ekskluzive nga familjarët e viktimës, 23 vjeçari Xhimi Bakaj, pasi gazetaria Jetë Shqiptare Dhe Topalli ka udhëtuar dhe ka biseduar me të afërmit e tij, por më parë ndjekim një material i cili na risjell edhe njëherë në vëmendje ngjarjen. Vrasja 23 vjeçari Xhimi Bakaj fshe pas një dramë të madhe sociale dhe jo vetëm, që nga mbrëmja e peskorikut e këtej, lajmi do të zinte faqet e para të gjitha mediave me dëshmitë një pasnjëshme që hidhnin dritë mbi ngjarjen dhe të shkuarën. Nga njëra anë, avokati i autorit, Giuliano Mihaj, nga ana tjetër, i vëllai viktimës, e së fundmi, edhe vet bashkëtuesja e viktimës dhe ish bashorti i autorit. Ajo që ka e bën më të rënd akoma këtë histori është fakti se skena është kryer në sy të fëmijëve të mitur, në lagjën kryengritja në Fier, por kush është viktima Xhimi Bakaj, nga vjen ai dhe ku njo me 27 vjeçaren, a ishin dakord familja e tij, a ishin ata në DNI, po kërcënime a kanë marrë, po autori Giuliano Mihaj a ka në të vërtet një të shkuar kriminale. Këto dhe shumë të tjera do të diskutohen sot në Jetë Shqiptare. Dhe për të folur për këtë temë ju prezantoj me të ftuarit në studio, ju prezantoj së pari avokatën Nexhi Beqiri. Përshëndetje, mirëseerdhët në program. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit, mirësim shumë që jeni me ne. Ju prezantoj gjithashtu me Armela Duka, aktiviste në mbrojtje të gruas, gazetare gjithashtu. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit, kënaqësi që jeni në Jetë Shqiptare. Ju prezantoj gjithashtu dhe me psikologen Renisa Beqiri. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëseerdhët. Faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Avokate, nisim bashkë për të marrë një qasje të parë, një perceptim të parë kësaj ngjarje të rëndë që ka disa ditë, por që dalin të reja të tjera çdo ditë e më shumë. Si e keni parë, si ka ardhur tek ju kjo ngjarje? Në Jetë Shqiptare, jo kjo këtu në studio, pa ajo që ndodh në realitetin shqiptar, ndodh që kur një grua gocon dhe bën kërkesë pa dinë, ndahet nga një burr, burri e përndjek, dhe kjo është shpesh, dhe nuk mund të pranoj, si ky rast i fundit, që ajo mund të jetojë me dikë tjetër, ose të dashuroj, ose të bashkëjetoj, apo dhe të martohet me dikë tjetër. Në historinë e rasteve kriminale që ka ndodhur në Shqipëri, nuk ka ndodhur që një grua, kur e lë burri, dhe ai shkon me të dashurën e vet, e që e bën ndoshta dhe grua, mund të bëjë dhe fëmijë me atë, nuk ka ndodhur që një grua të shkojë dhe ta vrasi burrin që e trajtoi apo u martua me dikë tjetër. Në Shqipëri ndodh vetëm që një burr nuk pranon dot që gruaja të largohet nga ai dhe të mundet të bëjë jetë me dikë tjetër. Sepse faktikisht ajo kishte bërë dhe kërkesë padi, domethënë ishte në proces divorci, që do thotë nuk kishte gjë, nuk kishte më lidhje midis tyre. Po pse ndodh kjo, zonja Beqiri? Pra çfarë ndodh? Është çështje mentaliteti, çështje mendësie, vazhdim timi shoqëri maskiliste, gjërat nuk kanë ndryshuar, kemi mbetur në vend numro. Do si karakteri? E para njëri që jo kushdo vret. Dhe këtë duhet ta kemi shumë të qartë.
Domethënë nuk kemi ndonjëherë pse t'i fshehim me psikologjinë e shqiptarëve, me mentalitetin e tyre, sepse kemi shqiptar të mrekullueshëm, po. Që në asnjë mënyrë nuk vendosen, nuk e fyen, nuk e denigrojnë gruan. Këta janë njerëz të veçantë, që janë në formimin e tyre, në karakterin e tyre njerëz që e kërkojnë problemin, që e nxisin sherrin dhe mund të kalojnë dhe në akt kriminal. Pra jo kushdo e bën këtë gjë. Tani halli ishte i asaj që u lidh pikërisht me këtë burr. Megjithatë, ajo kishte jetuar jo pak vjet, 7 vjet me atë njerëz. Dhe kishte bërë 3 fëmijë me atë bashkëshort, i cili tani është vrasës i të dashurit të ri apo i bashkëjetuesit të ri. Kështu që çfarë ndodh në këtë Shqipërinë tonë? Po bëhen përpjekje nga më të mëdha, në mënyrë që të liberalizohet pak kjo puna e jetës sentimentale, në kuptimin që mundet që të lidhet një çift, mund të dashurohen dhe për momentin kanë qenë shumë të dashuruar, po. E kanë justifikuar martesën e tyre, po gjatë viteve ashtu si shpjegon në këtë rast edhe bashortja e vrasësit, ndër vite ka parë probleme për cilat nuk ishte e kënaqur. Tani s'mund të rija jo rob, do më thënë, i një lidhje kur nuk e pëlqen më, si kur dhe thjesht të mungoj dashuria, pa patur kondicionit të tjera, pa patur negativitetet të tjera të bashorti, edhe mund të ndahet, është zgjedhje kujdo. Tani ne ku e shohim veten në këtë mes? Në më thëmë, pse diskutojmë ne në panelet të ndryshme? Ne e shohim veten në aspektin që, a kish mundësi që të parandalohe një gjë e tillë? Cila është pjesa morale dhe cila është pjesa ligjore? Pa diskutim. Pa, pjesa morale është çështje zgjedhje gjithse cilit. Është formimi i vrasit, çka karakteri kishte, nëse ai ishte kontingjent, pra kishte rrezikshmëri shoqërore, çfarë përfaqëson pikërisht bashkëshortja e tij, se si ajo i ka rregulluar marrëdhëniet gjatë bashkëjetesës me këtë, apo si krijoi marrëdhënie të tjera, këto janë të fushës morale, të cilët njerëzit dhe diskutojnë shumë dhe flasin shumë, dikush e pëlqen, dikush s'e pëlqen, dikush i bën vërejtje, dikush e emocion me një emër. Problemi është tani kur ti të vjen në polici të bëhet denoncimi, kërkon urdhë mbrojtje, atëherë ky shtetas, pra qoftë djali 23 vjeçar që është viktimë, dhe është një humbje e madhe për familjen e tij. Dhe të mendosh se kishte vetëm 4 ditë që kishte marrë siguruar urdhërin e mbrojtjes nga policia. Do thonë, ky tani është dorëzuar shtetit. Por shkon në polici do thotë që kërkon që shteti të marrë në mbrojtje jetën e këtij djali 23 vjeç. Por dhe kjo ka kërkuar urdhër mbrojtje. Pra nëse shkon në polici do thotë që un kërkoj mbrojtje. Shteti është shumë më i fuqishëm se sa personi. Shteti i studion të gjitha rrethana dhe nëse e studion dhe gjykata pasa që jep urdhër mbrojtje, nuk ka pse të vendosin në urdhër mbrojtje thjesht, domethënë që personi mos t'i afrohet 200 metra, 500 metra Zonja, pra agresori. Po çfarë ka çaluar në gjithë këtë situatë që ne kemi pasur një vrasje të parelajmëruar, një urdhër mbrojtje për viktimën dhe pas 4 ditësh ai. Këtë po thosha. Atëherë në këtë rast gjykata, e cila e ka ligjin përpara, e ka rastin përpara, e studion, e analizon, atëherë nuk ka pse të vendosi që të mos i afrohet viktima 500 metra. Jo, ai kur ka një thik në dorë, ai afrohet, mundet edhe gruan e vet ta vriste, tani vrau, si thua, të dashurin e gruas. Atëherë çfarë bëhet në këtë rast, si në gjithë botën? Nuk lihen më në të njëjtin vend. Atëherë ajo është në kushtet që kërkon një mbrojtje të veçantë. Merret kjo grua bashkë me fëmijët dhe vendosin një qendër për të siguruar jetën e saj. Pastaj puna e marrëdhënies me atë dashurin le të vi më pas se ndoshta. Kjo masi do mirë të shtetit, duke siguruar atë në një qendër të emergjencës civile, që ka të bëjë pikërisht me jetën e saj, ndoshta kjo do kishte shpëtuar dhe të dashurin e saj. Zoti ishte në këtë pozitë. Zoti ishte në këtë shteti që ka të gjithë levat, të gjithë organizmat, të gjitha institucionet, të gjitha ligjet e tjerë që të bëjë gjërat të mençura. Dhe fakti tregon që në Shqipëri këto nuk janë gjërat veçanta tani, janë përsëritur, kanë ndodhur dhe vrasjet e grave ndonjëherë janë dhe makabre, apo vrasja e këtij djali ishte makabre. Ti japësh gati ti presësh duar, të në zëmër, tre thika në bark shtat, kjo nuk është thjesht një vrasje. Kjo është vrasje horror. Për cilën ai natyrisht me këto detaje është vrasje me parandim, është me rrethana shumë rënduese etj që natyrisht ai mund të kaloj në vrasje me dashje 10 deri 20 vjet ose në vrasje me paramendim të tjera në 15 deri 25, e të cilat janë çështje të gjyqit, por ne na interesojnë të gjitha këto rrethana të tjera që bëjnë një problem shumë të rëndësishëm ligjor, po sidomos social. Po patjetër, Armela, nuk e di se e ke parë këtë ngjarje në gjithë dinamikën që nga le të themi paralajmërimi i saj e deri tek fataliteti për të marrë jetën e njëri. Në fakt, e drejta e parë substanciale e shpallur nga Konventa Evropiane të Drejtave të Njeriut është pikërisht e drejta për jetën. Në momentin që ne i privojmë të drejtën për jetën dikujt, atëherë të gjitha të tjerat e humbasin kuptimin. Në këtë rast, ky lajm i ditëve të fundit që përkon pikërisht me humbjen e 23 vjeçarit, solli frikë, indinjim, pasiguri tek të gjithë ne.
Dhe kjo ndodh sepse kjo ishte një kronikë, një vrasje të parë lajmëruar ashtu siç ne e përmendëm më herët, për vetë faktin që edhe ish-bashkëshortja dhe autori i krimit kanë patur konflikte dhe debate të vazhdueshme, për të cilat po themi edhe gjykata ka qenë në dieni për shkak se ne kemi të bëjmë me një urdhër mbrojtje, që si duket, kjo ngjarje pra nuk është më një rastësi. Është një fat i sinjalizuar dhe që vjen edhe si pasojë mungesës së veprimeve të instancave përkatëse që duhet të sigurojnë qytetarët. Por, si mund të lejojmë ne që këto kërcënime të vazhdueshme, pra të jenë të planueshme në sy tan dhe të mos merren seriozisht nga këto instanca përkatëse derisa të jetë shumë vonë, siç është rasti që kemi të bëjmë me një viktimë. Megjithatë, pra, Duka, ju keni disa të dhëna nga prokuroria sa i takon kriminalitetit. Po. Në vend, por përpara se të shkojmë aty, të marrim edhe një koment nga psikologja, nga zonja Beqiri për të kuptuar si vjen në këndvështrimin tuaj ky rast edhe dhe cili është ai detaj që u bën më shumë përshtypje në gjithë këtë histori të rënd. Kam qenë në të njëjtën studio për një rast tjetër që kemi diskutuar edhe kam thënë diçka që vazhdoj ta them edhe në studio tjera që duhet kuptojmë diçka. Në momentin që ndodh një sjellje kriminale, duhet të kuptojmë jo vetëm faktin që viktima ka kryer aktin, por të kuptojmë edhe gjendjen dhe shëndetin mendor të atij viktime. Që do të thotë, jo vetëm viktimës, por edhe të agresorit. Që do të thotë, individi, autori i cili ka kryer vrasjen, mund të mos jetë i shëndetshëm psikologjikisht dhe ka pasur nevojë për të bërë ndërhyrje psikologjike dhe vlerësim, ndoshta edhe psikiatrik, të shëndetit të tij mendor, në mënyrë që të arrijë të menaxhojë agresionin, frustracionin, ego personale. Kjo mendoj unë është baza e çdo sjelljeje kriminale e cila ndodh në vendin tonë, sepse ne konsiderojmë ende tabu çështje apo problematika apo stresë të përditshme që ne kalojmë në jetën tonë, të cilat mund të vënë në pah tipare të ndryshme të personalitetit tonë. Po sa kohë që le të themi personi në fjalë autori i krimit nuk arrin ta identifikojë veten si një person le të themi ka probleme të shëndetit mendor. Kush e identifikon këtë rast që mund ta referojë dhe mund të kërkojë ndihmë për të? Dëgjova nga zonja Beqiri, ne jemi me të njëjtin mbiemër edhe pse nuk jemi të bukur edhe ne vërejtëm në fakt para emisionit. Vura re që bashkëshortja e kishte vënë re her pas here ishte e pakënaqur me sjelljen, pra kishte raportuar për sjellje të cilat nuk ishin të pëlqyeshme, ndoshta mund të ketë pasur të agresion në familje, familjarët, prindrit të cilët e kanë rritur agresorin. Sigurisht, asgjë nuk vjen nga zeroja, asgjë nuk vjen nga hiçi. Po sa gjatë sa ka që ti je provokuar 39-vjeçari, sepse nga biseda që ne patëm me avokatin e tij, 39-vjeçari pretendon që 23-vjeçari, viktima tashmë, i shkonte në punë dhe i bënte kashillëk, kur ka shkuar të takojë tre fëmijët e tij, i ka dalë përpara dhe i ka thënë që unë rri me gruan tënde se kështu kam qejf, dhe gruaja i dërgonte mesazhe sa shumë po kënaqem unë me partnerin tim të ri. Domethënë, sa se nëse e marrim çmirçën fjalën e avokatit që këto kanë ndodhur, a ka një provokim këtu pra, shika. Sepse flasim për shëndetin mendor, flasim që agresori pati një sjellje sigurisht të pa falshme, me aq goditje sa edhe përmendëm pak më herët, po a mund të ketë patur një provokim? A mund të quhet provokim kjo nga ana e gruas? Procesi i divorcit është një proces jo vetëm i ndarjes fizike, por është një proces, një kalvari shumë të gjatë për hetimesh emocionale që ndodhin midis dy çifteve. Dhe në çiftet në të cilat nuk ka komunikim, sepse ka edhe nga ato çiftet të cilët ndahen, divorcohen, por mbajnë një respekt reciprok nga njëri tjetrit. Por kur marrëdhënia nuk ka shkuar mirë që prej fillimit, do të thotë që ndoshta gruaja, bashkëshortja mund të ketë gjetur një të dashur si rëdhë një hakmarrjeje ndaj ish bashkëshortit. Nga ana tjetër, i dashuri mund të ketë bërë këto sjellje kundrejt ish partnerit. Nga ana tjetër mund të jenë të gjitha aludime. Çështja dhe fokusi për mua, ajo çka është për mua e rëndësishme është kjo, pse nuk ka komunikim dhe pse nuk zgjidhen problematikat, pra mbyllet një çështje dhe pastaj të hapen çështje të tjera. Pra çdo të thotë, zgjidhet një divorc dhe më pas le të nisen marrëdhënie të tjera. Pra në momentin që sheshohet një marrëdhënie, mbyllet, diskutohen të gjitha problematikat, diskutohen të gjitha shqetësimet, pakënaqësitë, atëherë mund të kalosh në një raport tjetër paralel, të cilën ti mund ta gëzosh. Në rast se ti e ke lënë gjërat e pazgjidhura në shtëpinë që ke pasur më përpara dhe ti vendos që të kryesh
ose të kesh një marrëdhënie tjetër paralele, kjo vetëm sa i përkeqëson të gjithë situatën. Qartë, po jo në çdo situatë zgjedhjet mund të vinë kaq të llogaritura, sepse ndjenjat janë diçka që janë vendime jetësore, janë vendime jetësore. Por të ketë një lloj kujdesi në qasjen edhe ndaj ish partnerëve për të mos krijuar provokime të shoqë një gjë. E para një herë nuk ka pse viktimës tani t'i vihen fjalë sipër, ndërkohë që ai nuk është më. Tani autori i krimit mund ta aludojë gjithë çfarë gjërash, por ai nuk është më. Por nuk kemi një rast të paditur më parë, ose që mundet jetë në vështirësi hetimi i kësaj çështje. Sepse duke kaluar në polici disa herë të dy palët, edhe domethënë i dashur i ri i kësaj gruaje, edhe ai ka kërkuar urdhëmbrojtje dhe ka marrë urdhëmbrojtje. Që do të thotë ai ka shkuar është ankuar në polici, edhe ai ka treguar për marrëdhënien. Edhe bashkëshortja e autorit të krimit. Pra, ka një urdhëmbrojtje pra është vlerësuar që ka një përndjekje, ka kancelime. Që do të thotë, domethënë nuk ka ka përndjekur ky djalë i ri me urdhrin e mbrojtjes për t'ju referuar. Dhe ndërkohë pamjet që shohim tani janë përndjekja që Mihai i bënte çiftit të sapo krijuar, po themi. Pra, këto janë pamjet. Shohim është pikërisht lokali poshtë banesës ku bashkëjetonte le të themi çifti. Kjo me një vlerësim psikologjik mund të dalë, pra me një vlerësim psikologjik të agresorit mund të dalin, po, patjetër që po. Nëse bëhet një vlerësim, më falni, nëse bëhet një vlerësim i mirë formuar i personit i cili ka bërë aktin, mund të kuptohet, mund të justifikuar krimin, a duhet kjo në gjëneve? Jo për të justifikuar krimin. Jo, pse thoni këtë gjë ju? Ai ka qenë në polici, ka qenë në gjykat, janë marrë urdhra mbrojtje nga të tre personat. Për të adresuar të gjitha nevojat, sepse ai është individ, po nuk sepse ai është individ. Një gjë ta themi. Shumë herë manipulohet me të vërtetat. E para thash, nuk e thash kot këtë gjë, që është një rast që është prezantuar para policisë. Do të thënë që ka dieni policia. Nëse policia ka dieni se cilët janë, do të thënë, këta persona që janë në konflikt, është policia ajo i cili nëse shikon që këmë e vërtet mund këtë probleme mendore, atëre policia e raporton gjën ke prokurori, dhe a i më vendos me i sansë veçan, që ishe tek e para njërë që a i mbate një thik, e kishë dënonësuar gruaja, dhe mund të bënd të situash arestimin e ti, dhe pastaj në qovë se i shikonte që këmë e vërtet ka probleme mendore, atëre mundet që të vërtetosh ajo gjën, në përmë ekspertve ligjor që ka vetë gjukata atjerë, dhe më thëmë që nëse a i është i përgjeshën për ato që bon, edhe, apo jo. Dhe tjetra, tani nuk është pikërisht ky djali që pas ka provokuar, ky djali i ri që ka provokuar ata, sepse djali ishte në situatë në avans, do të thënë kishte një të dashur, do të thënë kishte qelloj që ishte pikërisht gruaja e këtij. Pra nuk ishte i humbur në këtë mes, po përjetonte një histori dashurie, ne nuk e dim se si e kishte, po faktikisht ishin në lidhje, sepse kjo grua tani ka një bebe që vjen nga ai. Kështu që ai që duhet ta përndiqte me logjik, dhe që ka përndjekur faktikisht gjithsa ka kërkuar urdhëmbrojtje viktima 23 vjeçare, do thotë që ishte pikërisht autori krimit i cili i përndjekte. Kështu që në përstudje të lëvizjeve nuk kemi pse i gjim tani këtë veglën nëse është i smur mendor e tjerë. Qofse ishte smur mendor, gruaja duhet ta denoncojë. Ja të kuptojmë pak, të lutem regjia se e kërkova dhe më herët. Pra, thirrje telefonike, kemi nga vllai i viktimës të siguruar, këtu është Urdhërmbrojtje për viktimën Xhimi Bakaj. Dhe kemi gjithashtu thirrje telefonike të panumërta. Çfarë tregojnë këto thirrje, të cilat kanë qenë të panumërta në numrin e telefonit të 23 vjeçarit nga ana e 39 vjeçarit, ka mesazhe kërcënuese, përndjekja dhe fizikisht ja tek e shohim në ambientet e ja tek i kemi. Mesazhe, thirrje telefonike. Pra kjo që duam të kuptojmë është a është sjellja e një individi me ministrin normale kjo? Që ajo që dua pak të ndaj telefonata, është, ja tek i kemi të tjera screenshot-e nga bisedat. Ka një keq kuptim. Në momentin që ti ke një diagnozë psikologjik apo psikiatrike, ja thirjet, më fal, nuk ka problem. Ja tek i kemi thirrjet. Thirrje pa fund. Pra, përndiqte. Në çdo moment, thirrje të tilla, edhe po të mos jenë me z, kërcënuese janë shqetësim. Për një këmbullje shumë të madhe dhe një farfore dhe ego, dhe edhe prishet e egos mashkullore shqiptare, që si mund të ndodhi që ti të kesh një marrëdhënie në të cilën unë nuk e kam dhe ajo marrëdhënie nuk jam unë, kështu që këto janë problematika shumë të mëdha, po ajo që unë doja të ndalesh është kjo. Ka një keq kuptim sepse në momentin që ke një diagnozë psikologjik apo psikiatrike, supozohet sikur ti nuk do ta vuash dënimin, ti do ta vuash dënimin. Dënimi do të vuhet në kushtet dhe duke dhënë edhe shërbimin psikologjik dhe shërbimin psikiatrik. Pra ti nuk është se i largohesh dënimit. Ideja është që në momentin që ti merr dënimin në lidhje me veprën që ti ke kryer, të marrë
lësh edhe të gjithë bagazhin e ndihmës që ty të duhet, që ty të duhet në mënyrë që ti të shërohesh edhe si individ, në mënyrë që ti të shërosh dhe traumat e tua dhe të kuptosh personalitetin tënd, në të njëjtën kohë do vuash edhe dënimin. Që pas dënimit, pas daljes nga burgu, pra të jesh i edhe i shëndetshëm psikologjikisht, po, pra domethënë, po, dhe këtu doja të ndalesha, prandaj është e rëndësishme që ne të bëjmë vlerësime dhe ne të dimë se edhe me këtë person që ka kryer këtë akt kriminal, të dimë dhomën në të cilën do ta vendosim, ndoshta në spitalin psikiatrik i cili është për të burgosurit, ndoshta u duhen takime të shpeshta me psikologët. Në këtë gamë është shumë e rëndësishme të dimë. Me urdhër, merr vendim që të bëhet akti ekspertimi. Çdo njerëz që bën një krim në Shqipëri është domethënë detyra e vetë organeve të hetimit, gjë e parë që bëhet, vlerësimi i shëndetit mendor nga ana psiqike, për të vërtetuar që është i vetëdijshëm, ka përgjegjësi pasaj penale, apo është një njerëz që nuk është i përgjegjshëm për veprimet e tij. Kështu që kjo bëhet. Problemi ishte që të bësh më përpara, për ta parandaluar. Dhe Shqipëria problemi më të madh këtë ka. Domethënë, ne kur flasim që duhet të ndërgjegjësojmë, që kur shikojmë fenomene sjellje, të cilat natyrisht janë me rrezik shumë shoqërore, të mund të denoncojmë. Kështu që mund të denoncojmë edhe një komshi, mund të denoncojmë vjerrin, mund ta denoncojmë edhe ndonjëherë dhe vetë prindrit e denoncojnë në polici fëmijën e vet, sepse e shikojnë që nëse ai është i lirë, mund të jetë i rrezikshëm dhe faktikisht ai doli i rrezikshëm, sepse vrau një 23 vjeçar, i cili ishte në të drejtën e jetës, në të drejtën e lirisë së saj, në të drejtën e ndjenjave të tij e tjerë. Tani, domethënë këto gjëra duhet kur i diskutojmë të kemë parasysh edhe të tjerët që atë që tha psikologja dhe më shumë vonë që edhe të jetë si thua me probleme të ndryshme mendore, ai do ta bëj burgu. Patjetër, patjetër. Nëse qofse është domethënë se thua është prapë në në të gjitha nuk do mbahet në shtëpi, nuk do rihet shtëpi. Do ndalemi në një moment apo jo Elona? Në spitalin e burgut. Për të ndihmuar edhe bisedën me të tjerë argumenta, do t'ju ftoj të ndjekim një rrëfim ekskluziv të vëllait të viktimës 23 vjeçari Jimmy Bakaj dhe rikthehemi në studio për të diskutuar me ftuarit tan. Jetë shqiptare ka udhëtuar që prej mëngjesit të sotëm drejt fshatit Malas, këtu ku jeton familja e Jimmy Bakajt, viktimës së datës 5 korrik 2024, i vrarë nga Giuliano Mihaj, aktualisht i arrestuar. Në fakt janë disa histori të cilat pas fshehin drama të mëdha sociale, drama që mund të ishin parandaluar nga ne si shoqëri, por edhe nga vetë instancat. Se përse e them këtë, do duhet të ndiqni intervistën me vëllain e Jimmy Bakajt. Niko, së pari ngushtime edhe nga stafi i Jetë Shqiptare, por edhe nga unë si gazetare. E di që është e vështirë, por ndonjëherë janë disa ngjarje të cilat kanë nevojë për të hedhur sa më shumë dritë dhe për të mësuar më shumë mbi të vërtetën e gjithë historisë, për të i fatkeqësisë që ka rënë. Si morë vesh lajmin për humbjen e vllajt edhe të donin të na tregoje pak të gjithë prapavijen e kësaj historie, ashtu si që ti e di dhe ashtu si që ytë vllat ka treguar, apo ashtu si që faktet flasin nga të që janë të regjistruar. Ngjarjen e kam marrë vesh në televizioni kjo Paqja e Fierit, dhe më thënë që kishte hedhur, dhe shikoj aty që ishte bërë një vrasje, po thoshte vetëm emrin e personit, Gjeran Mio, jo të vllajtim. Në atë moment, unë thjesht kam parë kështu të vendodhin ku ka qenë, po më duk si kur ishte aty zona ku rrinte vllai im, e thjesht po bisedoja me një shokun tim në telefon, edhe thosh, është shtëpi apo jo? Në momenti që po shikoja, thash jo, se është shoqëri zoti nuk është. Dhe pas pak, kishte dalë në lajme dhe më mirë mama janë në telefon, më thotë kështu që Xhimin e kam vrarë. Dhe në ato momente kam nisur një shokun tim direkt te spitali në Fier, kur ka hajtu ka pyetur për vllajin tim dhe ai më tha që ka ndërruar jetë. Dhe për situatën e tij kam marrë vesh e dija që ishte në një lidhje, por nuk e dija që ishte në konflikte shumë kaq fatale, domethënë që siç ndodhi. E di që me vajzën, me Gjesildën, ishte shumë i lidhur. E donte, edhe ajo donte, por nuk e dija që ishte kaq problem me këtë personin që ka kërcënuar vazhdimisht e ka çfarë si ka bërë.
Kur dëgjova emrin e Giuliano Mios, ti e njihe si personazh, domethënë, e di që është Beshoti? Jo, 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 nuk e njih fare si person, fare. Nuk e njih fare. Vetëm kur e mora vesh që ishte vrarë me vllajin tim. Atëherë në televizion të kam vesh që ishte. Thaj që e dije për lidhjen. Po, e dija pak e dija pse tani merret vesh, kupton, po nuk e dija, domethënë, kaq të madhe. Thjesht e dija që ishte një lidhje që kishte edhe fëmijë. Në rregull, se gjithë tjerë nuk mund të jenë dakord, po i kam folur kështu, po më ka thënë unë e dua kaq. A ka patur kërcënime më përpara vllai juaj? Të gjitha kërcënimet tani po i dëgjoj, që po i shikojnë në telefon, mesazhe, foto, thirrje. Në një herë në polici kanë qenë ata, janë zënë, kanë debatuar, kanë qenë të dy polici, janë paraqitur polici. Në ai që fliset me shokun tim të ngushtë, i kishte thënë që nuk i kam edhe qik pun të mirë. A i po t'i vjen rri poshtë të shpia, ditë, natë, deri në tretë natës, i rrinte të dera, me thikë, i përdiqte çdo ditë, çdo orë, çdo sekundë, aty përpara shtëpisë. A kishte bërë denoncim vllai jot edhe bashkëtuesi e tij për situatën? Vllai im kishte bërë 3-4 herë, vllai im data 1 kishte bërë atë urdhën e mbrojtjes. Ajo kishte urdhën mbrojtje. Veç kësaj, ata kishin vajtur shpesh herë në polici që kishin bërë kallëzime, po të gjitha nuk a kishin marrë përpas. Thjesht, falë se këta kështu e kanë, ton. Si, nuk e di, e kishin marrë si dorë dytë, çfarë bën ai aty, se do të vrasë vërtet, i kam dëgjuar këtë llafë shpesh. Nuk do të vrasë vërtet, çavi një orë sekond këtu, kupton? Me pak fjalë, policia s'po marri përpas fare. Asnjë lloj shpjegimi, asnjë lloj ndjese, asnjë lloj gjë. Edhe ulën e mbrojtjes që kishte vllai im, as nuk e di. Nuk e di. Nuk funksionoi as. Funksionoi në asnjë mënyrë. Shumë bukur e tha, urdhri mbrojtjes nuk funksionoi. Se 4 ditë pas urdhrit mbrojtjes, ndodhi vrasja. Pra kjo është halka që nuk funksionoi dhe kemi këtë rezultat. I bëjnë urdhrat e mbrojtjes formal. Por ama kemi edhe detajin tjetër që ka shkuar edhe më herët të bëj kallëzime dhe policia nuk e ka marrë seriozisht, pra nuk ka konsideruar një rrezik real për jetën. Ai mbahet në fik me veten. Si mundej? Mund vrisë edhe fëmijët e vet në i bën dishte çdo ditë thoshte, i shkonte tek shtëpia. Kështu që ishte rasti që policia vepronte, pse nuk ka vepruar? Parmela, edhe një herë tjetër kjo intervistë tregon që gjitha rrethanat e ngjarjes na çon pikërisht në faktin që instancat përkatëse nuk kanë funksionuar ashtu siç duhet, nuk i kanë kushtuar vëmendjen e duhur një individi i cili ka patur një sjellje të dhunshme dhe kërcënueshme dhe kërcënuese të vazhdueshme, që në këtë moment pra lind nevoja për adresimin e dhunës, por nga ana tjetër edhe për domosdoshmërinë e rritjes së përgjegjësisë nga institucionet për të siguruar jetën e qytetarëve. Pra kemi të bëjmë me një ngjarje ku konflikti fillimisht ka qenë vetëm ndërmjet dy individëve, pra po themi autorit të vrasjes dhe viktimës, për aq kohë sa familjarët nuk kanë patur dieni, po themi të detajuar për sa i përket këtij konflikti dhe madhësisë që mund të merrte ai, derisa vim sot dhe jemi shumë vonë pasi kemi të bëjmë me një viktimë. Po si mund të ishte shmangur e gjitha kjo, jam kurioz të di, kur ndërkohë 23 vjeçari ndjer ka marrë një urdhër mbrojtje, dhe rezulton që 39 vjeçari ka shkuar për të takuar fëmijët dhe është afruar vetë 23 vjeçari. Pra si mund të parandalohet kjo? Ka një urdhër mbrojtje që s'duhet 39 vjeçari t'i afrohet 23 vjeçari dhe viktima i afrohet vetë agresorit në këtë rast. Po kjo është vetëm pretendimi avokatit të gjykatës. Po nga ajo që dim, paktën nga ajo që është raportuar në polici, është raportuar që ka shkuar të takojë fëmijët dhe ngjarja ka ndodhur në sy të njërit prej fëmijëve. Ai ka shkuar të takoj fëmijët? Jo, ajo me nënën me tre fëmijët ose tre fëmijët që shkuan me tre fëmijët e shpjegoi që ata ishin takuar, bilës ajo ka zbritur pak më vonë, motra ka dalë me fëmijët. Domethënë nuk ka qenë ky djalë i ri që e ka përndjekur. Ky e ka ndjekur atë. Dhe kjo ka patur frikë se në atë moment i shtur do takohesh me atë, siç takohesh me të dashurën e vet ajo. Dhe ky e ka ndjekur në moment dhe konflikti ka filluar në prezencë fëmijëve. Domethënë këtu autori i krimit nuk ka llogaritur as gjendjen emocionale të fëmijëve, as faktin që do të jepte një shok të vërtetë që do të vriste atë. Dhe kjo ka ndodhur pak metra më lart mbasi ai e ka ndjekur pikërisht viktimën. Kështu që nuk ka asnjë lloj justifikimi. Barra kryesore e fajit këtu bie mbi policinë, sepse problemi është prezantuar. Ata zakonisht policia e di ku
kush janë personat në një qytet që kanë dhe rrezikshmëri, sepse nuk është sjellja e parë, natyrisht që kishin shkuar disa herë në polici. Atëherë nuk e pse ta kalosh këtë me një gjë, si thua, të lejtë, thjesht një urdhë mbrojtje, që në shumë të në rasteve janë formal. Pse është formal? Sepse për shumë ata afrohen, do të takonte fëmijët, ka qenë pikërisht babai justifikohet që jam babai biologjik i fëmijëve dhe do jem aty. Kjo thotë që është i dashurim, por natyrisht edhe kur bëhen takime duhet të jenë më strikt, kur ka konflikt gjithnjë duhet të ketë një asistente sociale në rastet ose i besohet kjo gjë, po s'kish mbaruar gjyqi i zgjidhjes martesës. Këtu del ai problemi tjetër që s'duhen vonuar në këtë raste, sepse kur bëhet një zgjidhje martese, problemi më i rëndësishëm është se si do realizohet prindërimi i këtyre fëmijëve. Nëse janë ngjarje ose lidhje me konflikt, atëherë edhe kur takoj fëmijët do të jetë patjetër. Pra përmbarimi merë përsi për që tjetë një asistent social dhe në qofë se shikon që ka situash edhe akrisivitet, mund të marri dhe një policë e tjerë, ose situash kër më morë urdhim brehojtjes, duhet porosit ose duhet përcaktuar qartë që pikërish kjo viktim sot, që sështë më në jetë në asë mënyrë mos ishte prezent kur takosh babaj me fëmijët e vetë, sepse mund të ishte burim konflikti. Pra kjo në tjerë një problem të matë për para sistemit të drejtsis, që për problemet e dhunos ndaj grave, për problemet e divorcëve, për të zgjidhjeve me martesave në kohë, pa i zvaritur ato, njëkohësisht dhe problemet e krimit që janë objekti i policisë në çdo moment, për çdo lloj njeriu, për çdo lloj konflikti dhe në cepin më të largët të shoqërisë. Nëse funksionojnë gjithë ato, pra do shmangeshin. Këtë përgjegjësi nuk ka pse neglizhohen. Marrim një koment nga psikologja për traumat e fëmijëve përpara se të shkojmë tek pjesa e dytë e intervistës për të mësuar më shumë detaje. Një ngjarje ndodhur në sytë të njërit prej fëmijëve, të paktën nga çdihet deri tani, jo të tre fëmijëve, e rëndë. Është shumë e dhimbshme, në fakt edhe është një eksperiencë traumatike e cila sigurisht që në rast se nuk do të marri trajtimin e nevojshëm nga psikolog të shëndetshëm apo kujdestar të shëndetit mendor, do të jetë diçka që do ta ndjeki përgjatë gjithë jetës, sepse marr në konsiderat edhe moshën, një nga frikrat më të mëdha që kanë fëmijët është frika nga vdekja, dhe të shikosh një individ në të cilin ti e ke parë dhe ke familiar, apo një person tjetër siç është babai që ta kryej aktin apo atë që ti e ke pasur pranë të vdes përpara syve tu është një nga traumat më të mëdha që mund të përjetosh. Dhe për sa i përket duhet bëj një koment të vogël edhe për sa i përket pjesës të gjitha atyre flamujve të kuq që janë servuar përpara sistemit, për sa i përket pjesës sjelljes që ka pasur agresori në këtë rast, duhet të kemi parasysh se aty punojnë dhe psikolog dhe në manualin dhe protokollin e vlerësimeve të krimeve për sa i përket këtë vlerësimeve psikologjike. Ne klasifikojmë si më të rrezikshëm dhe si individ të cilët duhet të marrin një ndërhyrje urgjente apo mbrojtje për viktimat apo edhe për agresorin një ndërhyrje urgjente, janë pikërisht ata të cilët bëjnë përndjekje dhe bëjnë kërcënime të vazhdueshme kur këto përndjekje dhe ky kërcënim është i përshkallëzuar. Do të thotë mund të nisim me diçka më të vogël, shikojmë që nuk ka tërheqje, por gjëja vazhdon dhe është në rritje. Dhe elementi i tretë që dua të prek po prapë në të njëjtën linjë është edhe mënyra se si ju është komunikuar familjarëve vdekja. Është shumë e dhimbshme që ti të kuptosh dhe është po prapë traumatike në të njëjtën kohë që ti të kuptosh që një familjar jot i ka humbur jetë nëpërmjet portaleve dhe gazetave. Përpara kësaj duhet që fillimisht të njoftohen familjarët nga institucionet përkatëse, nga spitali, nga policia apo elementë të tjerë dhe më pas të dalin në portale dhe në mënyrë që të jenë mobilizuar, sepse okay, neve na vjen keq, njerëzve ju vjen keq, por trauma më e madhe është tek individët dhe ne duhet të kujdesemi shumë për palët e treta, pra qofshin këto fëmijë, qofshin këto të rritur, sepse trauma një los një lloj. Thjesht format e përjetimit, pra tek të rriturit është pak më ndryshe sepse i kanë më të fortë pak mekanizmat mbrojtës dhe din e kanë konceptin e vdekjes, ndërsa tek fëmijët është pak më vdekjen e vllajt afërmit tënd nëpërmjet medias është një ngjarje shumë e rëndë për jetimin e tmerrshëm. Unë do t'ju ftoja të ndjekim pjesën e dytë të intervistës së vllajt të ndjerit e ndjekim deri kthehemi në studio përsëri. Çfarë ke gjetur në telefonin e vllajt konkretisht? Kam gjetur ca video, ca shumë thirrje, ca kërcënime. A ishte në dieni familja jote, familja juaj për... Familja e dinte, po jo, do më thënë që ishtin konflikte se ndaj s'na ka tërguar, ne do më thënë që i ka patur shumë të keq me personë. E dinte që ishte në Libjën, po, e dinte, normale që
e dinte. Se edhe mamaja, gocën e ka takuar, ishte e donte, tani nuk e hiq dot. Dashuria nuk se mohoi dot. Në një nga videot, në fakt, unë dëgjova që vllai juaj i thotë Juliano Mihës që ke marrë prindrit e mi në telefon. Po, është e vërtetë. Më kishte marrë prindrit telefonin, kishte thënë, kishte kërcuar, nuk e di. Se kaq më ka thënë mamaja, që ka marrë ai filan telefonin person. Tani af, po, unë në ditësh. Në këmbështrimin tëndë, Juliano Mihaj ishte një njëri i fiksuar dhe nuk pranonte dot lidhjen që vllai jot kishte me ish-bashkëshorten e tij. Po, po, me sa di un po ishte shumë i fiksuar, i smur, dhe nuk e pranonte kurrë. A mesazhet që dëgjoj thoshte unë ti do të vras, për ti do bëj burg, jot ku do të shkosh ti, të shkosh në polici ose ku do që të shkosh ti un prap, un ti do të gjej. Bëjnë habiqës ka shumë edhe vajza që shkonte në polici që bënte kallëzime bashkë me xhimin atje, ja tregonte edhe me foto dhe me video dhe me voice, domethënë të gjitha mesazhet, të gjitha i ka policia po të ketë, i ka të gjitha provat. Çfarë ka për të thënë një vëlla kur është përballë një situatë të tillë? Është ajo ndjenja e fajit që pse zbëra më shumë për tim vëlla, pse s'qëndrova më pa. Me lidhur, është për ta mbrojtur, sa ndonjëherë. Po. Shumë shpesh i kisha folur. Por nuk më dëgjonte, nuk më jepte shumë shpjegime. Nuk e di, thoshte. Unë e di vetë kështu tani. Nuk kam asnjë problem, thashë unë kenë një problem ai tuti na tu, jo, s'kam, jam rregull. Do të vish punosh, hajde të lëvizësh. Jo, jam mirë, punoj këtu në Pirë, nuk kishte vend. Në një intervistë që kemi patur me avokatin mbrojtës të autorit, thotë që ose të paktën dhe referuar dëshmisë të Juliano Mihës, thotë që thika ka qenë e vllajtuaj dhe unë e kam bërë në kushtet e vetë mbrojtjes. Vllajuaj ishte njëri i dhunshëm? Këtë deklaratë avokatit e kam dëgjuar, e dëgjova. Dhe është deklarata shumë e rreme e avokatit. Vllai im ishte shumë i mirë, shumë i dashur, i dhunshëm jo. Gjëra ka ndodhur kështu, se e di, më thanë. Vllai ka qenë lart duke bërë banjë dhe do me thëmë, ishë bërshortja e Julianos. Kishtë dalë, ishte poshtë bashkë me Kalamaj. Kishtë dalë për takuar Kalamaj, kjo ka qenë ora rreth 8:30 kur ndodhi. Dhe Gjim ka qenë duke për dush, do të blinë cigare, se na që ishte mërzitur, do në cigare. Ishte thënë ajo, mos dilë, se kjo është këtu më duke të dhe ka fikë. Po të pretë, mos dilë. Ishte thënë, unë s'kam punë me te, s'kam asim punë me te, dhe i letjet aty. Do të dalë, fa, do i gjenë dhe i dhe i blej cigare të ta pa u kam atanë. Ok, ishte larë, ishte veshu, sa kishte aborderën, po aty, si që kishte dalë aty në mbrapa, aty më duke të ishte si tipër e rësirë aty të ajo, aji si që kishte parë, ishte torur, nuk e dimë, si një qeni të rëbuar. Se kishte vajtë në mbrapa, sa i kishte folur atë gjimi rru, aji kishte vajtë në mbrapa dhe kishte godit me pika shpesh. Aji, sa kishte bërë një 100 metra me vrapë për të kaluar rrugët dikte matanë, e kishte qëvar akoma. E kishte menduar që të bëndë vetëm tavë, që ta ishte qafë. Ishte e menduar e gjitha. Ka patu kërcenimit të shpeshtë që do të ditë që do të vrasë, unë për t'i bruk do të bëj, po unë t'i do të vrasë. Zoja Beqiri? Natyrisht që autori i krimit do të mbrohet, natyrisht që ka të drejtën e zgjedhjes një avokati, Por problemi nëse ka qenë ky agresori dhe ky i pari që ka qelluar, këto ka ekspertë të krimit, të cilat vërtetohen nga forca e goditjes së thikës, kundër veprimi e tërë, domethënë janë gjëra që nuk ngelen po pa u zbardhur. Vetëm kur ka raste që duan që ta llogarisi për shkakun policia dhe pastaj prokuroria, që ai ku nuk ngjallet më dhe hajde ta lehtësojmë autorin e krimit, vetëm në këtë rast mund të ketë ndonjë cilësim ligjor i cili domethënë mund ta kanalizojë këtë vepër penale nga vrasje me parandmendim, vrasje me dashje, në vrasjet e kushtes së vetëmbrojtjes për të zbritur nga 20-25 vjet në 8 vjetë e tëra, vetëm në këto raste mund të justifikohet. Por një hetim
si thua, i specializuar, një hetim korrekt ligjit, një hetim i ndershëm korrekt me procedurat e dhura penale e tjerë, naturisht besoj se vërteton shumë mirë, se kush ka qenë ai që ka përndjekur, ku ka ndodhur krimi, pse pikërisht si e kishte ai thikën në dorë, domethënë ka shumë rrethana të cilat nuk do të marr mendja që kur vi puna për të gjykuar, nuk do të lëj gjëra në errësirë të dyshimta, sepse më keqja vjen më pas që njerëzit mendojnë që mund të bësh një krim dhe ta hedhësh me pak vite burg. Ndërkohë që krimet të tilla që nuk janë thjesht vrasje, por janë vrasje në formën më makabre, ti ngulësh disa thika derisa të coptosh, ti ndash dhe duart, të thika në zëmër, këto janë vrasje shumë makabre natyrisht, që dhe ligji, kjo është rrethana në rënduese, ligji dënon edhe më ashpër. Përpara se të marrim edhe një koment fundit dhe një mesazh nga psikologja, do doja të ndalesha pak tek Duka sepse ka disa shifra i përmendëm dhe më herët për t'i prezantuar, pra shifra të kriminalitetit, por edhe një identikit, një profil që keni bërë ju, apo jo, për ta prezantuar për shikuesit. Çfarë thon shifrat? Po, në fakt raporti i prokurorisë së përgjithshme mbi gjendjen e kriminalitetit në Shqipëri për vitin 2023 tregon që në diapazonin kohor të 5 viteve, numri total i krimeve në Shqipëri ka një reduktim për sa i përket kryerjes së këtyre krimeve. Por duhet të theksojmë që kjo lidhet edhe me emigracionin e lartë, kryesisht të grup moshave të reja, që janë potencialisht edhe autor të këtyre krimeve. Përkatësisht për të ndalur në mënyrë faktike, përsa i përket krimeve kundër jetës, themi që është kategoria e dytë e krimeve që përbën edhe peshën më të lartë të veprave penale të regjistruara në shkallë vendi. Pikërisht krimet kundër jetës zënë 1.2% të krimeve totale të kryera në vitin 2023, ndërkohë që krahasuar me një vit më parë, themi që ka patur një reduktim prej 0.4%. Por edhe koeficienti kriminaliteti për 100.000 banor tregon të njëjtën tendencë rëndëse, ku në vitin 2023 ky koeficient ishte 10.5, ndërkohë që në vitin 2022 ka qenë 11.38. Pra ka një trend rënje. Megjithatë, sa i takon profilit që po, më duket shumë interesante që s'kan intel ka bërë analiza të vazhdueshme për në lidhje me profilin hipotetik të një të pandehuri shqiptar dhe rezulton që ky pandehur është mashkull, për vetë faktin që 97.06% e të pandehurve që kryejnë këto vepra penale janë meshkuj, rezulton që është i papun. Është i papun, 75% e këtyre meshkujve. 75% të papun, po. Janë të papun, kryesisht janë në Tiranë, pasi dhe numri më i lartë i procedimeve të konstatuara janë në Tiranë. Por edhe përqendrimi i popullsisë është më i lartë në Tiranë. Është më i lartë, por arsim 9 vjeçar, 55.15%, që pastaj këtu dalim edhe tek mentaliteti dhe nga mënyra e mendimit, pra që po, se shkojmë në këtë pikë, dhe nga gjendja gjyqësore kryesisht është i padënuar më parë. Janë pra për herë të parë ata që kryejnë krime në këtë fushë. Por për të ndalur pak edhe për tek intervista. Po, vetëm me një fjalësi më pothuajse në fund. Po, për të ndalur edhe tek intervista të gjitha thirrjet e vazhdueshme që ka bërë autori kundrejt viktimës, edhe më pas të gjitha rrethana dhe detajet që zbulon edhe vëllai i viktimës, tregojnë që autori nuk e ka falur dhe nuk e ka pranuar dot këtë bashkëtesë dhe rinisjen e jetës nga ana e bashkëtuesës së tij. Pra, edhe një herë thirrja e vetme është për të rritur përgjegjësinë e institucioneve shtetërore dhe për të siguruar qytetarët. Ne vizuam disa herë, fusha është e gjitha e juaja. Ka shumë gjëra për të thëmë, por unë dua të them që dashuria nuk mund të merret me dhunë. Është një ndjesi e cila është shumë e bukur në rast se është e dyanshme, në rast se nuk është e dyanshme, e mira është që të marrim gjërat tona me vetë dhe të largohemi, sepse ne kemi të drejtë të mbrohemi, ne kemi të drejtë kujdesemi për veten, ne kemi të drejtë të duam, por ne nuk kemi të drejtë që të marrim jetën dikujt tjetër, të lëmë një baba pa një fëmijë, të lëmë të dashurin pa të dashur e të tjera me radhë. Dhe mbi të gjitha dhe fëmijët pa baba, sa i bëhet në burg tani. Do ketë gjithmonë. Janë të gjitha gjërat të cilat duhet i bëjnë individët të mendojnë jo vetëm për veten e tyre, mos tregohemi egoistë, të mendojmë vetëm për veten, por të mendojmë edhe për ata njerëz të cilët janë rreth rrotullnesh dhe ndoshta i kanë syt tek na. Zonja Beqiri, mbyllim me një mesazh të fundit nga ju? Të qytetërohen njerëzit, dashuria mund të filloj, ekziston, po dhe mund të humbasë, sepse ti je, si thua, ta dramatizosh këtë gjë dhe ta aq më tepër të arrish deri në krim. Faleminderit. Analizat të jashtëzakonshme dhe mesazhe shumë të rëndësishme, ju falenderojmë shumë për kontributin tuaj në këtë temë. Një temë shumë delikate, kështu që të gjitha komentet edhe trajtimin që i bëm temës, besoj që janë me jashtëzakonisht shumë vlerë për të gjithë publikun. Kalojmë në publicitet, qëndroni me ne sepse kemi një temë tjetër shumë interesante për diskutim.